edicioni 17 i panajrit ndërkombëtar Agrokos, edhe si vjet ka tubuar bizneset nga vendi, rajoni dhe më gjerë me prodhimet nga agrobiznesi, vlerësuar nga rëndësia që ka. Panajri u tha se është shndruar në vend takimin e bizneset të kompleksit agroindustrial. Të gjitha këto biznese vendore të cilat vinë Agrokos targetojnë tregun vendor dhe tregun e regionit, por edhe bizneset e huaja zgjedhin Agrokosin për të hyrë në tregun e Kosovës dhe shfrytëzojnë si rrugë për të ushtrinë në tregun e Ballkanit. Nevoja e mbështetjes së prodhuesve vendor u përsërit edhe një herë nga kryeministria si përkushtim për përkrahje të vazhdueshme institucionale. Qeveria e Kosovës dhe institucionet e Kosovës janë të përkushtuara për promovimin e konkurrencës së lirë, ekonomisë së tregut të hapur dhe përkrahjes së biznesave edhe vendore edhe të atyre që vijnë nga vendet e regionit dhe më larg, që të shmangim të gjitha pengesat eventuale. Në organizimin e këtij paneli tradicional ka ndihmuar edhe Agjencia për promovimin e investimeve Kyesa. Paneli u pasi rast i mirë për promovimin e projekteve mbështetëse për bizneset. Kyesa ofron edhe subvencionimin e certifikimit të produkteve të kompanive kosovare të cilat dëshirojnë dhe planifikojnë që këto produkte pastaj t'i plasojnë në tregjet evropiane. Ky panel tradicional mbahet në Pallatin e Rinisë dhe mbetet i hapur deri më 20 shtator.